Ethet e listave zgjedhore kanë përfshirë të gjitha partitë që janë regjistruar për të qenë pjesë e garës e 25 prillit. 24 orë përpara skadimit të afatit për dorëzimin e emrave të kandidatëve për deputetë pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, brenda kampit socialist, publikisht shumë pak qartësi ka për ata që do të konfirmohen për të rikandiduar, ata që nuk do ta kenë më këtë shans, apo atyre që do të përfshihen rishtazi në oborret e politikës, pavarësisht nëse janë të rinë në mosh apo mund të jenë në pension zyrtarisht. Një rast i tillë i bërë publik tashmë nga vetë kryeministri Edi Rama ishte ai inxhinieres Luljeta Bozdo, që pavarësisht eksperiencës së padiskutueshme u bë e njohur vetëm në nëntorin e vitit 2019, kur u shfaq përdit nëpër ekranet televizive për të fashitur me këshillat e saj panikun e krijuar nga goditjet sizmike. Nga maja eksperiencës vet dhe si nën edhe si gjyshe, edhe si stërgjyshe, dhe është një ndihmë e madhe për të na shkulur veshin me kujdes. Një tjetër blerje e kryeministrit për ekipin e tij të deputetëve ishte dhe ai shefes së infektivit, antare e komitetit të ekspertëve për pandeminë, mjekja Najada Çomo. Tja fjalën që ne nuk duam që ti të bësh si ne duam që ne të bëjmë si ti. Po ashtu pjesë e listës dihet se do të jenë me siguri dhe emrat e 10 të rinjve të përzgjedhur përmes platformës Deputeti që duam. Shefti tek unë një defekt. Jeni pak arrogant. Vendin të sigurt e kanë deri tani dhe 12 drejtues politik të qarqeve që këtë vit mësohet se nuk do të vendosen në krye të listës, por do të renditen atë numër të cilin socialistët synojnë ta marrin si numër mandatesh në atë qark. Ditët e fundit disa deputet socialist kanë bërë publik vendimin për të hequr dorë vullnetarisht nga rikandidimi. E para ishte Vasilika Hysi që e bëri tërheqje nga politika në një aktivitet për reformën në drejtësi, një vendim ky në emër të asaj që, siç tha, ishte krijimi i mundësive për më të rinjt. Ka vendosur t'ju hap rrugën. Kalemajve. Me të njëjtin motivacion deklaruan mos kandidimin e tyre dhe Besnik Bare, deputet prej shumë mandatesh, si dhe Sadi Vorpsi me një mandat deputeti dhe një të prefektit të kryeqytetit. Lista e plot me 140 deputet socialist për të 12 qarqet do të marrë pas ditën e të hënës vonë dhe miratimin e kryesisë së Roz, dhe vetëm atëherë kryesocialisti ka vendosur të bëjë publike emrat, ndërkohë që dokumenti zyrtarisht është depozituar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve.